Heidi Baci në pushime shihet në shoqërinë e këtij mashkulli. Modelja e njohur Heidi Baci ka gjetur pak kohë për të pushuar pas një periudhe të ngarkuar me angazhime profesionale. Ajo këto ditë po i kalon pranë detit e diellit, por nuk është vetëm. Në fotot e fundit shihet e lumtur pranë një mashkulli. Sipas ndjekësve të modeles, personi në fjalë është kushëriri i saj, me të cilin ka një lidhje shumë të ngushtë familjare. Kujtojmë se gjatë qëndrimit në Big Brother VIP Albania, Heidi kishte një romancë me aktorin Romeo Veshaj. Lidhje që megjithatë nuk zgjati shumë pas përfundimit të programit.